Rak Fevzi, po? Se po të bëj një lajmërim që janë 2239 kompani me kapital të huaj që kanë zhvilluar dhe zhvillojnë aktivitet për herë të parë. Kush janë këto? Për herë të parë. Më përmend tre kryesoret. Nuk merrem fare unë me këto historitë tua, se këto prallet tua. Jo më çon vetëm prallë, po të pyet në tre kryesoret. Shumë me numrat 2000 3000 janë 2239 kompani me kapital të huaj që zhvillojnë aktivitet në Shqipëri për herë të parë gjatë tyre 3 viteve. Ku janë pra? Kush? Po mirë, dakor, shko, merr listën dhe shikoj. Të gjitha kompanitë me kapital të huaj që zhvillojnë aktivitet në Shqipëri. Tani, juve thoni në Shqipëri droga, blerat, s'ka investitor të huaj, s'ka kështu, s'ka ashtu, ndërkohë që e vërteta është që Shqipëria nuk po lulzon, nuk po kalon një fazë begatie, por ka dalë nga një krizë e rëndë ku ne e gjetëm dhe është në një proces rritje të qëndrueshme ekonomike dhe është fakt që këto reforma që po bëjmë ne, që janë reforma që po të ishim bërë 20 vjetë për para, sot do ishim një Shqipëri tjetër, po kryojnë bazën për një Shqipëri tjetër. Ku e kanë fakte, kanë produkt në gjebin e qytetarëve këto reforma, edhe kjo rritje ekonomike? Produkti në gjebin e qytetarëve, mos u mërzit, se edhe atë, reformat do t'a japin. Qytetarët jetojnë më mirë sot se sa 2-3 vjetë më parë, zotë Rama? Pyeti. Pyetini ju, se ju jeni kryeministri i vendit. Unë mendoj që qytetarët jetojnë sot më mirë se 3 vjetë për para. Unë mendoj. Këtë përgjigje keni ballë për ballë me qytetarët. Dhe pastaj, hajdeni më thoni se çfarë do të thonë. Unë po e them që Shqipëria sot është shumë më mirë se ç'ishte 3 vjetë për para. A është ajo që ne duam? Absolutisht jo. A ka në Shqipëri probleme nga më të ndryshmet që duhen adresuar, duhen zgjidhur? Patjetër që ka. Dhe për këtë arsye, ne po bëjmë gjithë këto reforma. Po faktikisht po ju jap një produkt, për shembull. Dej